Hartë së zonave ku shpal gjëndja jashtëzakonshme, pas Tiranës dhe Durrësit i shtohet edhe Laçi. Duke mirë kuptuar plotësisht edhe opinionin e kryetarit opozitës dje që Laçi përfshihet në këtë perimetër, them që na përputhen shqetësimet, por në këtë rast na përputhen edhe idet, kështu që nga sot ne duhet të përfshijmë edhe zonën e prekur të Laçit në të njëjtin program, në mënyrë që askush në Laç të mos ndihet i përjashtuar apo i vendosur në një kategori dytë, po themi, të vëmendjes. Unë do vlerësoja dhe ne do të ishim vërtet vlerësues në rast se edhe opozita do të konsideronte përfshirjen në Komitetin Kombëtar të Rindërtimit me një apo dy përfaqësues, qoftë përse përket aspektit financiar, që përse përket aspektit teknik. Në mbledhjen e qeverisë, mëngjesin e së premtes, kryeministri i vendit Edi Rama bëri bilancin paraprak të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti, por edhe foli rreth procesit të ndimave që shqiptarët kanë dhënë anëmban botës, qoftë në vlera monetare, por edhe në ushqimeve shëmbathje. Një bilanc i përkohshëm i dëmeve në qarkun e Durrësit. Kemi 701 banesa të dëmtuara, 12 banesa të shkatruara totalisht dhe 176 pallate të dëmtuara. Në qarkun e Tiranës, 15 banesa të shkatruara plotësisht, 239 banesa të dëmtuara, 8 pallate që janë jashtë funksionit dhe 61 pallate të dëmtuara. Bilanci paraprak kontributeve është goxha inkurajues, por duke qenë se bankat e nivelit 2 janë mbyllura për shkak të ditëve pushimit, nuk mund të themi dot sa është bilanci i plot, sepse vetëm nga 2 sigurmarës të njohur dhe të mirënjohur shqiptar janë dedikuar 2.5 milion euro. Por ajo që kemi si raport është një shumë që shkon deri tani në 5 milion euro për dhe në 1.5 milion dollar. Ndërkohë që ndihmat e mbledhura nga një numër i konsiderueshëm mbledhësish fondesh nga organizata dhe shoqëri civile në platforma të ndryshme si GoFundMe apo Facebook apo JustGiving për llogaritën në vlerën e 4.5 milion dollar. Bashkë me falënderimet për ekipet shqiptare dhe të huaja që po vijojnë operacionet e kërkim shpëtimit, kryeministri nuk hezitoi të theksoi faktin se qeveria do të jetë kujdesshme për të përshpejtuar procesin e akomodimit të familjeve, qoftë në ndërtimin e shtëpive dhe pallateve të reja, por në të njëjtën kohë i kërkoi Bashkisë së Tiranës evidencën e pallateve stok, pasi do të rishihet harta e vendosjes së këtyre familjeve, duke mos përjashtuar faktin që pallatet e ndërtuara që nuk janë shitur ende të mund të përdoren për t'u bler nga qeveria që familjet të strehohen atje. Duhet mbaroj inventari i stokut apartamenteve në Tiranë dhe në Durrës. Natyrisht këtë jeti diskutim tjetër në komitetin, diskutimet e parë i do bëjmë në komitetin kombëtar. Nuk është e thënë dhe nuk është ndoshta asë e mëndshur që ne të rindërtojmë pallatet aty ku janë në Thuman që të gjitha ashtu siç ishin. Pse? Sepse edhe nga kontakti i djeshëm, një banor aty, ai punon në Tiranë me gjithë gruan i pashaportizuar, janë njerëz pashaportizuar në Tiranë. Dhe atë për ata është shumë mirë që ti sjellim në Tiranë. Pse duhet të shkojmë të ndërtojmë një pallatë? Do nga 4 pallate mund ndërtohet një pallatë. Për pjesën më të madhe të zonave të goditura nga tërmeti do të marr fund akomodimi në çadra, pasi këto të fundit do të mbyllen dhe të gjithë banorët do të vendosen në hotele. Të përjashtuara nga ky proces do të jenë vetëm zonat rurale, për shkak se banorët kanë edhe gjënë gjallë. Atje do të akomodohen në çadra. Në qarkun e Durrësit janë 1260 persona të akomoduar. Në Thuman janë rreth 500 persona, por siç i kemi diskutuar sot, qoftë çadrat në Thuman, qoftë çadrat në Laç, do ngrihen, do largohen. Dhe të gjithë banorët do spostohen në hotele.
Një tjetër zgjidhje që kryeministri dha është ajo për fëmijët, të cilët janë të vendosur në hotele apo larg zonave të tyre të banimit, duhet garantuar sa më parë shkollimi i tyre dhe për çdo hotel do të vendoset gjatorëve të pasdites edhe një mësues që do të punojë për detyrat e shtëpisë. Duhet garantuar transporti i tyre në shkollë. Ata që janë në Lezhë për shembull dhe që kanë shkollën në Thuman ose do të shkojnë atje në shkollë, që do të ishte gjëja më mirë, ose do të marrin mësimin në shkollë në Lezhë ose do ta marrin mësimin aty ku janë. Dhe i duhet vendosur edhe mësues ndihmës gjatë mbasdites për të bërë detyrat. Çdo hotel duhet të ketë mësues ndihmës, çdo hotel.